do të flasim për një temë interesante, do ta kalojmë nga besimi, nga teologjia tek psikologjia, po ti lidhësh bashkë çdo gjë, kam përshtypjen jetë është e lidhur me njëra tjetrën edhe jep pastaj përfundime te gjithë secili prej nesh. Do të flasim për problemet në çift, por për një aspekt pak më ndryshe, sepse ka shumë çifte të cilët zgjidhin të jetojnë të ndarë nga njëri tjetri për të shpëtuar lidhjen apo martesën e tyre. Për ta kuptuar më mirë si funksionon dhe se si duhet të sillemi dhe reagojmë, un kam kënaqësinë që në studio të kem psikoterapisten Besar Tataçi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Faleminderit shumë. Unë nisa me pyetje në fakt që sa u akomodove, sa zore vënë në studion time, që si i bëhet kur zihesh me bashkëshortin, me partnerin, edhe më the sa mirë që zihesh. Dashi zënkat pa diskutim që ka nivele, por kjo teoria e fundit, Besarta, dua ta filloj nga kjo, që shumë çifte zgjedhin të jetojnë të ndarë nga njëri tjetri për të shpëtuar lidhjen apo martesën nëse janë të martuar. Ka sens? Atëherë, në realitet kemi më shumë se 4 milion çifte të cilët janë të martuar dhe marrin një vendim të tillë, që do të thotë më shumë se 8 milion banor në këtë planet që marrin një vendim të tillë. Jo gjithmonë është një vendim i bazuar për të shpëtuar marrëdhënien, shpeshherë është në aspektin profesional, në pamundësitë, le të themi, për të ndarë të njëjtin ambient, por mund të ndodhë edhe pikërisht për të le të themi shmangur ato përditshmërinë që le të themi tek çiftet e reja është pak e vështirë për të menaxhuar, duke qenë se është rritur mosha me të cilën le të themi vendoset për të krijuar një familje. Pikërisht, dhe rritja e moshës do të thotë që eksperiencat e mëparshme gjithsesi kanë krijuar një mendim për marrëdhënien me veten mbi të gjitha, por edhe për projektin e të ardhmen, për idenë e familjes, për mënyrën se si ne tashmë për shumë vite kemi jetuar me veten tonë. Dhe shpeshherë momenti kur ne vendosim për një bashkëtesë, nuk është kaq mjalt sa e mendojmë, në të kundërtën mund të transformohet me të vërtetë në një sfidë të vërtetë për çift. Çiftin të ndajmë përditshmërinë, të ndajmë hapësirat, të ndajmë çështja ekonomike është diçka që shpeshherë vendos në krizë, pra menaxhimi të ardhurave, ndarja e le të themi e kontributit brenda një shtëpie, rolet e kështu me radhë të gjitha këto dinamika. Marrëdhënia në distancë, le të themi që përditshmërinë e humbet, pra humbet një nga karakteristikat, le të themi, më të rëndësishme që krijon një marrëdhënie dhe e solidifikon atë dhe e çon në nivele të tjera të ciklit evolutiv të një çifti, i cili normalisht nga momenti i njohjes e deri tek momenti ku vendoset të përpasojë një familje bashkë, një bashkëtesë e kështu me radhë, kalon disa cikle evolucionit të rëndësishme. Në distancë gjithë kjo është shumë më likuide do thoja, më e butë, vjen më e butë. Por është një sfidë shumë e madhe. Unë them gjithmonë që marrëdhëniet në distancë janë për kurajozët, për ato që më të vërtet jo për frikacakët, jo për personat që kanë nevojë për prezencën fizike, por ndryshe është një sfidë e humbur që në fillesat e saj. Po në momentin jam dakord dhe kjo shumë e vështirë të provosh një marrëdhënie në distancë të mbash të fortë, të mbash konsistente është shumë e vështirë. Kjo edhe nga eksperienca personale, por shumë si mua besoj kam provuar për të kaluar sfida të tilla. Kur kalojnë me sukses pasa është arritje. Në momentin që ky çifti që për sa kohë ka jetuar të ndarë, njëri në një vend tjetër në një vend tjetër, vendosin të bëhen prindër. Ç'ndodh më pas? A nuk do ta kenë më të vështirë kur ata të bashkohen dhe kur vjen dhe një pjestari tret në familje që ndryshon dhe epiqëndra bëhet fëmia, a nuk dohet më e vështirë për këtë çifti, s'do ketë kriza? Atëherë, faktikisht, çiftet që marrin një vendim të tillë marrin në fillesat e marrëdhënies. Pra, gjithsesi në një fazë ku i jepet prioritet ndoshta shkollimin, profesionit dhe gjithsesi vendoset një kohë. Pra, një nga nëse po mendojmë një marrëdhënie në distancë, elementi kyç dhe kryesor është projekti, pra, që në fillim ne të vendosim për sa kohë do jetë kjo marrëdhënie në distancë. Përndryshe, 70% e marrëdhënieve le të themi mbyllet në distancë që në vitin e parë, kur kemi ndryshime të këtij projekti. Dhe papritshmëria normalisht në distancë transformohet në një konflikt i cili është shumë i vështirë pastaj që ta asimilohet. Çfarë dua të them me këtë? Është më funksionale kur çifti vendos që do jetë 2 vite apo 3 vite kjo distancë dhe mbas këtyre 3 viteve do procedojmë për fazën
faza të tjera që është ajo dhe e prindërimit. Sigurisht vendimi për të jetuar në distan duke pasur fëmijë ndryshon nëse ne do përballemi me shtazanin dhe lindjen e fëmijës të distancuar, ndryshon kur fëmijët mund të jenë rreth moshës 8 apo 10 vjeçar apo 12 vjeçar, ku gjithsesi është shumë e rëndësishme që prezenca të jetë në forma alternativa. Fatmirësisht interneti na e bën më të mundshme këtë mekanizëm, nga ana tjetër, por dhe takimet duhet jenë të programuara, të mirë programuara dhe të shpeshta. Dhe të jenë kontributi dy palëve, pra mos të jetë vetëm një person i cili le të themi procedon gjatë gjithë kohës për sa i përket rezervimit të fluturimeve apo ardhjes apo ihjes, sepse kjo përjetohet edhe si një frustracion shumë i madh. Është një histori si në shtëpi është dikush që bën maksimumin dhe tjetri është pak më pasiv, pra mund ta asimilojmë në këtë aspekt. Është shumë e vështirë sigurisht kur janë dhe fëmijët, sidomos për faktin që njëri nga të dy merr vendimin ose të dy marrin vendimin që këtyre fëmijëve mos t'i japin imazhin e familjes prezente. Pra, prezente kur qarë në shkollë, prezente kur kemi një fez, prezente kur kemi një shfaqe, apo çfarë do të gjë tjetër. Sigurisht që procedohet shpeshherë shihet një film, le të themi, në streaming të gjithë bashk, ose një ecje në natyrë me prezencën aurikular të personit tjetër, por e gjitha, si që mund të ndjejmë, është pak më është e distancuar dhe eftot, pikërisht. Kështu që zakonisht qiftet që vendosen janë qifte, o që janë në filles ose janë çifte të cilët janë tek marrëdhënia e dytë, pra janë tek martesa e dytë apo e tretë, dhe që kanë kuptuar shumë mirë se si ato e dëshirojnë të vazhdojnë jetesën e tyre, që nuk është ndarja e ambienteve të përbashkëta, dhe vendosin të kenë një marrëdhënie në distancë, duke mos mohuar ndjenjen, duke mos mohuar marrëdhënien. Dhe kjo mendoj që është një gjë shumë pozitive. Pra, në momentin që të dyja palët vendosin rregulla për të çuar përpara këtë marrëdhënie. Ju po flisim pak më parë për besimin, dhe besimi, nëse nuk kemi besim tek njëri tjetri, s'ka vlerë. Jo vetëm në marrëdhënien në distancë, por edhe në marrëdhënien në prezencë është një nga përbërësit, le të themi, të domosdoshëm të një marrëdhënie. Dhe shpeshherë xhelozia është një nga aspektet që e kris marrëdhënien në distancë, edhe sepse kemi këtë efektin e kundërt që sa më shumë ne të krijojmë mekanizma kontrolli tek personi tjetër, aq më shumë fatkeqësisht personi tjetër do të dëshirojë të largohet nga ky kontroll dhe aq më shumë do ketë tendencën ose mund të ndodhë pikërisht rrathia. Dhe shpeshherë ky është një element që duhet diskutuar që në fillim, pra është një besim që edhe nëse ne duam apo s'duam, nëse personi tjetër ka ndërmend që nëse e çon ndërmend do e bëj edhe sikur ti jetosh gjatë gjithë kohës. Pikërisht. Ju më sollët ndërmend ndërkohë që flisnit, Besarta, një pasazh shumë të shkurtër gjatë një interviste të Monika Bellucit në Itali, kur e pyetën cili është çelësi i suksesit të martesës tuaj kaq të gjatë, duke qenë një yll kinematografie dhe kishte shumë mundësi, po themi, për të rënë në Gratskë dhe për të ndarë nga bashkëshorti, ajo tha, çelësi i suksesit të martesës time është ne flem në dhoma të ndara me bashkëshortin. Dhe nuk është e vetme kjo. Është kjo një strategji e mirë? Atëherë, intimiteti, pra ka përveç besimit intimiteti që nuk është pasion, ja? Nuk është seksualiteti. Intimiteti është të qëndrit miq, të qëndrit personi, pra kur ne kemi një situatë të vështirë, një mendim, një situatë e cila ne na bluan nga brenda, personi i parë që ne mendojmë është partnera apo partneri, ajo do të jemi intim, pra të ndajmë, le të themi, sekretet më të thella. Se ne intime e çojmë vetëm në aspektin seksual përgjithsisht në mentalitetin ton. Kjo është edhe një shtrëmbërim në mendimet tona, por jo gjithmonë shkojnë në të njëjtën nivel dhe ka çifte që janë shumë shumë miq dhe shok dhe që kanë një seksualitet as pak të kënaqshëm ose kundërta që kanë një pasion, një drive shumë të fuqishëm, por ato janë le të themi marrëdhëniet pak më sterile nga pikpamja emocionale, janë më shumë fizike. Kështu që duke qenë se punojmë me çiftet, kam parë le të themi mekanizma të ndryshëm që krijojnë dhe përbëjmë një çift, por le të themi do të kemi një ekuilibër midis projektit në të ardhmen, cilido qoftë ai projekt, nuk është të thonë që të jetë se s'bën familja, intimitetit, pra komunikimit të ndarit, le të themi, gjithçka që ka të bëjë me personin ton dhe pasionet. Një ekuilibër flitet për tre këndësh në këtë drejtim, tre këndësh i perfekt që nuk ekziston, ta themi që nuk ekziston. Por është shumë e rëndësishme që të rishikohet fazë mbas faze në fazat e ndryshme
të çiftit dhe të familjes. Dhe kjo distanca, pra të fjeturit në dhoma të ndryshme, zakonisht thuhet që dhoma e gjumit, por edhe le të themi tualeti duhet të jenë të ndara për të krijuar le të themi atë ritakimin, është ritakimi ajo që mban gjallë këto çifte. Dhe ritakimi në këtë formë është sikur çdo ditë ne takojmë një person i cili është në një mënyrë gjaj përgatitur dhe nuk është i zhveshur nga pikpamja intime siç normalisht ndodh në krevatin le të themi martesor. Në realitet unë nuk jam shumë pro këtij elementi, sepse të ndarit krevatin bashk është gjithsesi një mekanizëm ku gjumi është pjesa e ditës ku ne jemi më shumë të pavedishëm. Dhe mbi të gjitha të ndarit ato orë së bashku, duke ndjerë prezencën e njëri tjetrit, lidh akoma më shumë marrëdhënien. Dhe është njësoj si, le të themi, reagimi post një marrëdhënie seksuale, ka çifte që direkt procedojnë ikin pi një kafe ose pi një cigare, nëse tjetë, ka çifte që vazhdojnë të janë të përqafuar. Dhe sigurisht të janë dinamika të ndryshme. Dhe ndarja e të njëjtit, le të themi, hapësirë përsa e përket natës, normalisht mund të afrojë ose mund të largojë personat. Dhe po të pyesim çiftet në distancë, shpresoj që vuajnë më shumë. E këtë pjesën e fjetjes së bashku. Pikërisht, dhe për këtë arsye kemi dhe imazhe pa fund në Google, ku ka çifte që i zë gjumi duke folur pikërisht para fjetjes, sepse është pjesa ku ne gjatë gjithë ditës sot jemi super aktiv dhe normalisht është momenti, imaginojmë çiftet sot në 2023-in që madje janë çifte me fëmijë të tjerë dhe momenti i darkës para fjetës është momenti i komunikimit më të sinqertë dhe të vërtetë, sepse ndoshta në ambientet e tjera të shtëpisë është e pamundur për të komunikuar në mënyrë të lirshme. Dhe nëse do ta hiqnim dhe këtë pjesë dhe pastaj secili do vazhdonte në dhomën e tij, ka gjithsesi çifte që thonë që kjo ndodh pas një le të themi moshe, duke qenë se mund të fillojnë problematikat shëndetësore, duke qenë se mund të kemi edhe problematika për sa i përket gjumit, pra një gjum një higjienë të gjumit jo cilësor, ku prezenca e tjetër ose një lëvizje e personit tjetër mund të shkaktojë. Atëherë këto janë arsye të tjera që sigurisht është më mirë që të procedohet në ndarjen e dhomave. E fundit e dashur pyetje. Mendon që në mentalitetin shqiptar ne e superojmë këtë faktin që jemi bashk, por si jemi bashk, dhe distanca e ka. Atëherë, unë ja them gjithmonë çifteve kur vinë dhe kërkojnë një konsulencë. Provoni të reflektoni te kjo fjalia. Zgjedh të rri me ty, sepse mund të jem pa ty. Dhe çiftet në fillim kam vështirësi ta kuptojnë dhe i kërkoj që të reflektojnë një javë për sa e përket këtij aspekti dhe sa e vërtetë se cili nga këto është. Në realitet, në kulturën tonë, ne kemi edukuar gjenerata drejt simbiozës, le të themi afektive, drejt ndarjes shumë të qartë roleve, e cilat çojnë në një ngurtësi dhe në një bllokim të kualitetit të marrëdhënies në çift. Kufizon shumë njërin nga tjetri, po themi, në rolet që marrin. Por jo vetëm, kufizon këtu edhe fëmijët, sepse edhe fëmijët, qasja e fëmijëve ka shin nesh, pastaj ka të bëjë edhe me rolet. Pra, kërkesa mamit i kërkoi bukën apo diçka tjetër, babit i kërkoi të ndlozim jashtë etj etj. Dhe është e tmerrshme të imagjinosh që marrëdhënia mund të kufizohet, pra edhe me fëmijët edhe me gjeneratën e ardhshme në bazë të roleve, ndërkohë që rolet duhet të jenë pak më fluide dhe edhe të ndryshushme, pra mundet në ditë të ndryshme të kemi role të ndryshme, e rëndësishme është ne të jemi dakord për këto role. Në kulturën tonë është e vështirë, ka qenë e domosdoshme në periudhat e ndryshme të emigracionit, sepse normalisht emigracioni ka sjell në mënyrë të detyrueshme ndarjen e çifteve, ashtu se ne na ka vërtetuar që çiftet që kanë ndonjëherë të ndarë për një kohë relativisht të gjatë dhe pastaj janë ribashkuar në emigracion, një pjesë e madhe e këtyre çifteve janë ndarë më pas. Pra kur kanë shkuar le të themi gratë zakonisht në pas bashkëshortëve. Pikërisht dhe janë ribashkuar me bashkëshortët, jetesa që gratë kanë bërë në Shqipëri me fëmijët zakonisht dhe jetesa që bashkëshorti ka bërë jashtë vetëm i vetëm ka sjell në një lloj krisje të marrëdhënies dhe ka qenë shumë e vështirë ajo bashkëjetesa mbas ndarjes. Por këtu ka qenë e detyruar le të themi nga arsye ekonomike etj etj, nuk ka qenë e zgjedhur. Pra unë mendoj që elementi i zgjedhjes, pra kur ne
bashk, lirisht, vendosim të kemi një marrëdhënie të tillë, është pika më e fortë e një marrëdhënie, cila do të qoftë ajo zgjedhje. E rëndësishme është kjo dhe nga ana tjetër, e rëndësishme është që çifti mos të ndikohet nga familjarët e të dyja palëve në lidhje me këtë zgjedhje. Dhe shpesh herë familjarët ndikojnë, sepse gjithsesi kanë në mendje idenë e marrëdhënies që ato kanë krijuar për veten e tyre. Që u martove dhe ti në shtëpinë tënde, gruaja në shtëpinë e vet. Pikërisht, dhe kemi këto presionet mbasi u martove fëmia e parë, mbasi fëmia e parë do ta lësh vetëm fëmia e dytë etj etj, dhe ka shumë vajza që ndërkohë kanë bërë zgjedhje të tjera në jetë dhe normalisht janë në një moshë ku edhe ora biologjike kërkon dhe prezencën e dikujt që ndjehen gjatë gjithë kohës në presion për të krijuar një marrëdhënie dhe që ky tjetë si tjetë ky partneri vetëm të jetë. Dhe kjo është e tmerrshme sepse do të thotë që gjeneratat më parashme nuk janë as pak në kontakt me gjeneratat që kanë ato vetë gjeneruar dhe unë them gjithmonë ne jemi produkt i sigurisht i familjes tonë, por dhe i kontekstit të kemi, dhe kur thua dhe për adoleshentët që si ka mundësi, janë kaq ndryshe nga ne, janë të padeshifrueshme, dhe në them, janë produkti jonë. Dhe kështu që jemi ne që kemi vështirësi të identifikohemi tek ata, imagjinoni se si fëmijët tanë kanë vështirësi të identifikohen tek ne, është dopjo, është dyfish kjo vështirësi. Besarta, unë të falenderoj shumë që ishe në studio, një tematik shumë interesante, do të kisha dëshirë që edhe në diskutime dhe temat të tjera ti ishe prezente në studio. Sigurisht. Faleminderit shumë.